A edhe kjo është më e veçantë. Mire, po për ty ishte Fredi realisht, i tillë? Kishte kaçurela, s'kishte kaçurela Fredi në atë kohë? Fredi s'kishte kaçurela, Fredi kishte një kafele Republika. Aha. Do më thënë si kuar nga Italia dhe ta shifshe në atë mënyrë se si ishe veshur, do thoshe qa ka bak në Itali se në guzhin s'ka qenë. Oke. Që ka bëgë në Itali se valohët në atë njërë të beshe që kishe kënë në guzhinë s'ka qenë i erë, vetëm se, okej. Pyete, pas taj pyete, ore me qëfar meret? Ore që me qëfar meret, por ide ishtë kjo që që ta thotë zemra, nuk ka shqetësori. Do me thënë... Bam pyte, me qëfar meret, si, pik, papa, në denim gjatë, nuk është... Kishe investiguar? Në në krejtë shkurt, por... Po, më thuaj pak mire, qëfar mendove kur thanë që ishte në guzhinë? Ishte guzhinjer, ishte shef. Realisht, nga e që nga prezentoj dhe mund të besosha, por Fredi nuk është se mjetin a i nej përshtype që punon të në guzhin, kjeme sinqerë. Po. Për dere sa kam shku i kam pa vetë kaj gjanë, po mjetin i sigurisa që sa kam mendu dy herë. Dhe me të, kjo siguria është shumë rëndësishme. Siguria, sigurinë ndjesha të plotë, realisht. Mirë, more vesh që... Kështin që ne unë njohem, Fredi iku në Itali, patapë kishtë agriturizme vetë normalisht historija ti, e kam vëllë për 2-3 ditë, pas ta edhe ka ardhë prapë, sepse kryshe historija jonë që... A ishte momenti që la Italinë për herë, apo ishte një moment shkëputje nga Italia? Jo, ne sa po jemi, kemi bu dasme, do më thëmë, kemi ikë edhe një vit në Itali bashkë me Fredin, as një vit jo. 7-8 muaj, pasaj me këthy dhe në 2006 në kemi hapër FSD.